E në nxjesit e një është shikues të Klan Kosovës dhe të intervistës Syqë 7, këtë intervist do të realizojmë për me Skype-it me kryetarin e bashkisë të Sarandës, zotin Adrian Gurma. Zoti Gurma, mirë më nxjes. Mirë më nxjes, mirë më nxjes. Si e kemë Sarandën sot, qëfar moti po mbretron? Saranda është sot me një ditë mjaftë të bukur të ngrohtë dhe me diell. Ditë pranvere. Gëzohem, a ka kaluar zoti Gurma Saranda pandemin COVID? Si u përball me këtë pandemi? Ashtu si gjithë territori i Republikës së Shqipërisë, edhe në Sarandë është ndier situata për sa i përket pandemisë. Megjithatë, ne kemi pasur fati me mirë që nuk kemi pasur asnjë të prekur me COVID-19 dhe prej gati 10 ditësh jemi në brezin e bashkive të gjelbërta, jemi ndër bashkive e para që janë shpallur bashkive të gjelbërta, ku lëvizja ka qenë më e lirshme krahasimisht me pjesën tjetër të territorit. Do të thotë, po vazhdo të lutem. Kam kënaqësin të them që në Sarandë prej 10-15 ditësh jemi më të lirshëm tashmë në komunikim dhe këtu në pikë së pari dua t'ja dedikoj të gjithë qytetarëve të bashkisë së Sarandës, të cilët kanë qenë korrekt dhe strikt kashit gjitha rregullat dhe normave të lëvizjes dhe të distancimit fizik dhe social të përcaktuara nga aktet normative, çka na bëri që të jemi tashmë një nga bashkitë e para në brezin e bashkive të gjelbërta dhe kemi shpresën që shumë shpejt situatën do ta prekalojmë. Duke u përgatitur, pse jo për sezonin e ri që kemi në prag. Zoti Gurma, a ka pasur dëmë, do të flas për ekonominë në kjo pandemi në Sarandë, duke ditur edhe pse lajmi mirë është që s'ka pasur asnjë të infektuar, po është prekur nga kjo pandemi ekonomia këtë rast? Po, Floren, pa tjetër që është prekur, sepse prej gati 2 muajsh një pjesë e madhe bizneseve edhe njësive të shërbimit, njësive tregtarëve kanë qenë të mbyllura, vetëm që nga momenti që ne jemi futur në këtë brezin ose në fashën ose në grupin e bashkive të gjelbërta, si që tash, ka pasur një lloj lehtësimi, kanë filluar të hapen njësit tregtare, njësit e shërbimit, por përsa i përket njësive të turizmit, akoma jo jemi në fazën që e përgatite dhe jo të hapjes. Pa tjetër që gjithë kjo situatë, stopimi, të themi e marrëdhënieve tregtare, ka krijuar një efekt financiar që besojmë dhe shpresojmë në ditët në vijim me hapjen edhe me rifilimin e aktivitetit ekonomik, shpresojmë që situata do të vijë drejt përmirësimit. Cila ka qenë ndihma e shtetit për këto biznese dhe a është dhënë deri më tani apo ende nuk është dhënë asnjë cent, si ta themi kështu, për të ndihmuar ekonominë e Sarandës? Në qoftë se do flasim në rrafshin kombëtar, qeveria shqiptare që në momentin që situata u shtri në gjithë vendin, ndërmori në përmjet akteve normative të saj disa iniciativa dhe disa nisma, një prej të cilave është edhe ajo e ashtu quajtura paga e luftës për të gjitha ato bizneset të vogla, të cilat për në pamundësi të kryerjes aktivitetit të tyre fizik, ju dha mundësia të aplikoni dhe të përfitonin pagën e luftës. Ndërsa në rrafshin lokal, pushteti lokal, bashkia e Sarandës, me gjitha strukturat e saj që në momentin e parë krijuan një shtab emergjence të kryesuar nga kryetari bashkisë, dhe në përmjet këti shtabi ne manaxhuam gjithë situatën e asistencës karshi njerëzve në nevoj, shtresave në nevoj, pensionistëve të vetmuar që ishin jo pak, edhe atyre që trajtohen edhe në situatë normale nga bashkia e Sarandës me ndihmë ekonomike. Do flasim tani për një çështje që është shumë e rëndësishme tani për këtë kohë. A është gati Saranda të nisë sezonin për turizëm? Si që thash edhe pak më lartë, situata nuk ka qenë në favorin tonë, kemi pasur një stopim pothuajse total të gjitha njësive tregtare, të gjitha aktivitetit ekonomik, po pavarësisht kësaj, strukturat e pushtetit lokal, bashkia e Sarandës, dhe të gjitha ndërmarjet e varësis, ujësjellës kanalizime dhe ndërmarja shërbimeve, kemi punuar fort gjatë gjithë kësaj periude, jemi përgatitur si në një situatë normale, sepse në fundit, pas një rebeshit fort, dielli do të lindë. Dhe ne jemi të përgatitur që pas gjithsaj situate, kemi një sezon turistik ma dje ndryshe nga vitet e tjera me më tepër fluks. Fati mirë i Sarandës që nuk u prek nga situata,
Fati mirë që është tashmë një markë e turizmit shqiptar, ashtu si që tha dhe ju në parantezën tuaj, ndaj dhe para nesh hapen sfida mjaftë më dha për të përgatitur sezonin, pse jo edhe më shumë flukë se sa videt e tjera. Qka është një sfidë kryesore këtë vit për sezonin turistik? Në radhë parë, ne duam të ofrojmë sigurinë maksimale për gjithë pushusit, duam të ofrojmë kushtet më të mira se sa videt e tjera, dhe pse jo të ftojmë këdo, jo vetëm ata që jetojnë brenda territorisë Shqipërisë, po dhe shqiptarët e Kosovës dhe të Maqedonisë Veriut, në momentin që lëvizshmëria dhe si thuash mundësia për të vizituar Shqipërinë nga Kosova dhe nga Maqedonia e Veriut do të jetë e mundshme, i ftoj të gjithë të vinë dhe të pushojnë në Saranë. Cila do të jetë oferta turistike për këtë sezon, për dallim nga vitet e tjera? Cila do të jenë lehtësimet apo flasim pak edhe për masat që duhet të ndërmarë për të mbrojtur nga Covidi? Ashtu siç e thash, Florent, ne si organi pushtetit lokal, si njësi e qeverisës vendore, kemi marrë të gjitha masat së bashku me ndërmarrjet e varësisë për të si thua, për të sistemuar në radhë të parë të gjithë vijën bregdetare, për ta pastruar dhe për ta bërë të gatshme për ta aksesuar për gjithë turistët. Në të njëjtën kohë kemi organizuar grupet e punës të cilët do të merren edhe me organizimin e stacioneve të plazhit. Ndërmarrja e ujësjellës kanalizimeve ka pjesë në vetë për riparimin e gjitha defekteve dhe gjitha situatave që kanë qenë pika dhe vatra të nxehta vitin e kaluar. Dhe në të njëjtën kohë edhe operatori i pastrimit të qytetit që manaxhon mbetjet urbane ka marrë porosi dhe direktivat që krahasimisht me vitet e tjera të shtojë edhe mekanikën, por edhe personelin njerëzor në mënyrë të tillë që Saranda të jetë në çdo moment e pastër, aq më tepër tashmë që jemi në një situatë pandemie dhe higjiena dhe pastërtia janë prioritet. Për sa i përket ofertës turistike që ju that më lart, ne si pushtet lokal krahasimisht me vitet e tjera kemi ofruar një situatë re për sa i përket plazheve, kryesisht në qytet, brenda në qytet. Besoj shumë edhe nga qytetarët kosovar që vinë dhe pushojnë në Sarandë, e dinë që nga ish nga porti turistik ose nga plazhi i ri që e quajmë ne deri tek ish hotel turizmi ose hotel Butrinti sot, e gjithë via bregdetare që përfshin dhe zonën ku tashmë po ndërtohet dhe po rikonstruktohet shëtitorja, do të jetë e lirë fri pa pagesë për asnjë nga qytet, për të gjithë qytetarët që do të shkojnë të pushojnë ose do të duan të frekuentojnë atë vi bregdetare për plazh. Sepse vitet e tjera bashkia aty nxirrte shezlong me një pagesë kuptohet mjaft minimale. Këtë vit do të jetë e lirë fri dhe pa pagesë për çdo që do të ketë dëshirë të aksesoj këtë plazh brenda vijës bregdetare të qytetit. Për sa i përket operatorëve turistik, ne para pa ditësh patëm një takim informues me të gjithë operatorët turistik, kryesisht ata të hotelerisë, sepse nga Ministria e Turizmit dhe nga Ministria e Shëndetësisë është bërë i ditur tashmë një draft projekt me gjitha masat dhe protokollet për ecurin në gjithë sezonin turistik. Ne diskutuam me operatorët turistik, morëm opinionet dhe argumentat e tyre dhe së shpejti do të sintetizoj një material të cilin do t'ja çojmë dhe do t'ja dërgojmë Ministrive të Linjës për të përfunduar si thuash këtë draft që tashmë është vetëm në fazën e një projekti. Operatorët turistik më kanë dhënë premtimin që krahasimisht me vitet e tjera në Sarandë oferta turistike do të jetë 20% më lirë, kryesisht për hotelet dhe për hotelet. Hotelet kryesore do të operojnë me çmime 20% më të lira. Si thua, përveç ofertave të tjera që Saranda i ka dhe i ka nga natyra, diellin, detin, ne ofrojmë edhe 20% më lirë shërbimin hotelier krahasimisht me vitet e tjera. Cila do të jenë rregullat që duhet të përshtaten turistët? Janë vendosur ende apo është akoma herët për të... Është ajo që sapo ju thash pak më lart, është ai draft protokolli që na ka ardhur nga Ministria e Turizmit dhe nga Ministria e Shëndetësisë, janë të mirë përcaktuara të gjitha rregullat që nga hyrja në stacionin e plazhit apo në një lokal, distancimi, hapësirat midis çadrave, hapësirat në lokale dhe në bar. Hapësira midis çadrave? Sa do të jetë prapërsisht hapësira midis çadrave? Jo më pak se 3.5 metër njëra çadër nga tjetra. Por është akoma në diskutim, mund të ajo varet pastaj Florent edhe nga
nga hapësira në plazh ku vendosesh, sepse disa plazhe janë më të ngushta, disa plazhe kanë shtrije më të madhe linare. Megjithatë, ky është akoma një draft protokoll, akoma nuk është materializuar në formën e një rregullore të mbyllur. E prekum edhe një çështje tjetër. Si e kem situatën me infrastrukturë rrugore? Është përmirësuar diçka këtë sezon? Faktikisht në përsa i përket infrastrukturës rrugore, ne në buxhetin e vitit 2020, kryesisht në qytetin e Sarandës dhe në Ksamil, kishim planifikuar mjaft investime përsa i përket infrastrukturës rrugore. Me që situata në fillim të muajt mars, si thua, e stopoi të gjithë aktivitetin ekonomik, pa tjetër që u vunë në vështirësi edhe me kontraktorë, sepse një pjesë e tyre ishin jo vetëm nga qytetë jumë, po dhe nga qytetet të tjera, pa mundësia e lëvizjes, në një mënyrë apo në një tjetër, na ka vështirësuar disi situatën. Tashmë që situata është me qetë, jemi duke u përgatitur me të gjitha mundësit tona, kryesisht me ndërmarrjen e shërbimeve dhe ndërmarrjen e ujësjellës kanalizime, për të mbyllur ato pika të nxehta, po për investime thelbësore dhe madhore, do të bëjmë një pjesë të tyre, sepse pjesa tjetër nuk duam që në gjatë sezonit turistik të kryen punime në infrastrukturë, çka do të dëmtonte shumë edhe turizmin, por edhe cilësinë e pushimeve për çdo që do të vinte në Sarandë. Shpresojmë dhe besojmë që situata krahasimisht me vitin e kaluar do të jetë më mirë. Zoti Gurman, krejt për fund, kur do të hapet plazhet në Sarandë? Akoma nuk e kemi një datë, sepse në dëshirën tonë, në qoftë se do të ishte në dëshirën e qytetarëve të Sarandës, të bizneseve hoteliere, pse jo dhe të kryetarit të bashkisë, ato të hapeshin sa më shpejt. Megjithatë, kjo nuk varet nga ne, kjo varet nga situata e pandemisë. Shpresojmë që hapja e sezonit turistik në Sarandë kuptohet në kushtet veçanta tashmë, jo si vitet e tjera me grumbullime masive dhe me evente të mëdha, do të vijë shumë shpejt. Të shpresojmë. Zoti Gurma, faleminderit shumë për këtë lidhje direkte që patë sot këtu me Klan Kosovën. Faleminderit dhe juve, dhe më jepni mundësinë që t'ju bëj thirrje të gjithë bashkombasve dhe vëllezërve kosovar që në momentin e parë që lëvizmëria midis Kosovës dhe Shqipërisë do të jetë e lirshme, të vinë dhe të pushojnë në Sarandë. Patjetër, faleminderit shumë, gjithat mirat. Faleminderit dhe juve, ditë mbarë.